Sekretari i Shtetit Mike Pompeo zhvillon bisedime në selinë e Bashkimit Evropian një ditë para takimit në Sochi me presidentin rus Vladimir Putin. Kina thotë se do të kundërpërgjigjet me tarifa të reja hakmarrëse ndaj mallrave amerikane, pasi presidenti Trump i rriti taksat ndaj importeve kineze. Prokurorët suedez po rihapin çështjen gjyqësore për akuzat e përdhunimit ndaj themeluesit të WikiLeaks Julian Assange. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni pas lajmeve të ditës disa kronika nga rajoni. Në Tiranë opozita zhvillon sot një tjetër protestë për të kërkuar zgjedhje të parakohshme. Ambasada amerikane në Tiranë ndërkohë bën thirrje dy udhëheqësve të opozitës, zotit Basha dhe zonjës Kryemadhi, të dënojnë publikisht aktet e dhunës në protestën e së shtunës. Në Kosovë, Instituti Evropian për Politika zhvilloi një diskutim lidhur me idetë për prekjen e kufive, ku u theksua se ato e kanë larguar nga binarët kushtetues procesin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Sekretari Amerikan i Shtetit Mike Pompeo shkoi sot në selinë e Bashkimit Evropian në Bruksel, ndalesa e parë e udhëtimit të tij evropian. Zëdhënësja e Departamentit të Shtetit Morgan Ortagus tha të hënën se zoti Pompeo do të takohet me aleatët evropian në Belgjik për të diskutuar mbi veprimet dhe deklaratat kërcënuese të Republikës Islamike të Iranit kohët e fundit. Zëdhënësja shtoi se sekretari i Shtetit do të vazhdojë të koordinojë ngushtë me aleatët dhe partnerët me synimin që interesat e përbashkëta në lindjen e mesme dhe në mbar botën të jenë të sigurta. Fillimisht, sekretari Pompeo kishte planifikuar të takohej të hënën me diplomatët amerikanë dhe udhëheqësit e biznesit në Moskë. Pati një ndryshim të planeve të tij të dielën vonë dhe në vend të kësaj ai ndaloi së pari në Belgjik. Planet për pjesën tjetër të udhëtimit të diplomatit të lartë amerikan mbeten të pandryshuara. Sekretari Pompeo shkon të martën në Sochi për bisedime me presidentin rus Vladimir Putin dhe me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov. Udhëtimi i zotit Pompeo vjen disa javë para një takimi të nivelit të lartë të G20-s në Osaka të Japonisë, ku do të marrë pjesë edhe presidenti amerikan Donald Trump dhe presidenti rus Vladimir Putin, si dhe në mesin e tensioneve në mes të dy vendeve mbi Iranin. Shtetet e Bashkuara po e forsojnë praninë ushtarake në lindjen e mesme, në atë që zyrtarët thanë se ishte një përgjigje drejt për drejt në një numri treguesish dhe paralajmëruesish shqetësues nga Irani. Kina tha se do të kundërpërgjigjet me tarifa të reja hakmarrëse ndaj importeve amerikane me vlerën e mbi 60 miliard dollarëve, disa ditë pasi administrata Trump tha se do të vendosë tarifa më të larta ndaj mallrave kineze me vlerë 200 miliard dollar, duke thelluar mosmarrveshjen tregtare midis dy ekonomive më të mëdha të botës. Kina tha se do të vendosë tarifa mbi 60 miliard dollar importe nga Shtetet e Bashkuara si hakmarrje pasi presidenti Trump ngriti tarifat mbi 200 miliard dollar mallra kineze dhe vendosi të shtojë detyrime doganore për 300 miliard dollar eksporte të tjera kineze. Tarifat e fundit Kinës do të hyjnë në fuqi më 1 qershor, duke shtuar deri në 25% koston e mallrave amerikane. Shtetet e Bashkuara ngritën tarifat për importet kineze dhe Kina nuk mund të mos marrë masa reciproke, tha Geng Shuang, zëdhënës i Ministrisë së Punëve të Jashtme gjatë një konference të rregullt për shtyp sot në Pekin. Ne nuk lëkundemi kurrë ndaj presionit të jashtëm, tha ai. Bisedimet tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës përfunduan pas një marrëveshje të premte në Washington, pasi presidenti Trump i ngriti tarifat 25% dhe importeve kineze me vlerën e më shumë se 200 miliard dollarëve. Jam nga ata që mendoj se tarifat për vendin ton janë shumë të mëdha. Ne jemi si arka e kursimeve ku secili mund të vjedh, përfshi Kinën. Tarifat që Shtetet e Bashkuara vendosën vitin e kaluar ndaj mallrave kineze me vlerë 250 miliard dollar dhe tarifat e hakmarrjes që Kina ka vendosur mbi mallrat amerikane me vlerë më shumë se 100 miliard dollar kanë dëmtuar tashmë disa biznese amerikane. Këtë dimër, krahasuar me dimrin e kaluar, biznesi ynë ra 60% dhe ky 60% është praktikisht i përbërë nga eksportet kineze. Senatori republikan Rand Paul shprehu shqetësimin e tij të dielën
se tarifat mund të minojnë rritjen ekonomike të Shteteve të Bashkuara. Presidenti po luan një lojë negociuese me kinezët dhe ai mendon se në këtë pikë nuk mund të tërhiqet, por ka mënyra të tjera se si mund të hapet tregu kinez dhe kjo do të ishte një gjë e mirë. Unë do ta këshilloja administratën të arrijë marrëveshje para se kjo betejë tarifash të zgjatet shumë, pasi sa më shumë të zgjatet, aq më të shumta janë shanset për të hyrë në recesion për shkak të saj. Disa analistë ekonomik thonë se Shtetet e Bashkuara mund të dëmtohen më shumë se sa Kina nga tarifat. Ata vazhdojnë të tregtojnë lirshëm me pjesën tjetër të botës dhe veprimet agresive të presidentit Trump në një farë mënyre i kanë izoluar Shtetet e Bashkuara nga shumë aleatë të tyre që ndryshe mund të shtonin presionin ndaj Kinës. Politikisht, si një vend që nuk është demokraci, kinezët gjithashtu mund të kenë aftësinë për të përballuar dhimbjen më mirë se sa administrata Trump. Këshilltari ekonomik i Shtëpisë së Bardhë pranoi se importuesit amerikan dhe jo Kina do të jenë ata që paguajnë tarifa për importet kineze. Por ai tha se presioni ndaj Pekinit është i domosdoshëm sepse kinezët kishin shkelur disa nga angazhimet e bëra më parë. Shtetet e Bashkuara dëshirojnë të sigurojnë që Pekini do t'i përmbahet këtyre angazhimeve duke i vendosur ato në legjislacionin kinez. Prokurorët suedez po rihapin çështjen gjyqësore për akuzat për përdhunim ndaj themeluesit të WikiLeaks Julian Assange. Duke folur me gazetarët të hënën në Stockholm, një zyrtare suedeze e drejtësisë tha se ka ende shkaqe të mundshme për të dyshuar se Julian Assange ka kryer përdhunim, duke shtuar se është e nevojshme që ai të merret përsëri në pyetje. Zyrtarja tha se rrethanat tani lejojnë ekstradimin e Julian Assange nga Britania. Megjithatë, tha ajo, i mbetet Britanisë të vendosë nëse do ta ekstradojë atë në Suedi apo në Shtetet e Bashkuara, ku ai kërkohet për të përballur me akuzat për komplot për sulm ndaj kompjuterave të Departamentit Amerikan të Mbrojtjes. Duke reaguar ndaj vendimit të Suedis, kryeredaktori i WikiLeaks, Kristin Harfston, tha se rihapja e çështjes do t'i jap Julian Assange një shans për të pastruar emrin e tij. Prokurorët suedez ngritën fillimisht akuza kundër Julian Assange në vitin 2010. Hetimi ndaj akuzave për ngasyme seksuale u hodh poshtë 7 vjet më pas, pasi Assange hyri në ambasadën e Ekuadorit dhe statusi i kufizimeve pastaj skadoi. Presidenti Trump pret sot në Shtëpinë e Bardhë kryeministrin e Hungarisë Viktor Orban. Zyrtarët amerikanë thanë se bisedimet pritet të prekin çështje si tregtia, energjia dhe siguria kibernetike. Zoti Orban, një politikan konservator i së djathës ekstreme, doli hapur me politikat e tij kundër migrantëve gjatë krizës së refugjatëve në Europë. Pritja e një udhëheqësi të huaj në zyrën ovale të Shtëpisë së Bardhë është një nga nderimet më të mëdha që një udhëheqës amerikan i rezervon një aleati. Kritikët e shohin këtë si shprehje të preferencave të zotit Trump për udhëheqës të fuqishëm që përpiqen të minojnë rendin ndërkombëtar liberal. Zoti Orban ishte udhëheqësi i parë i huaj që mbështeti kandidaturën presidenciale të zotit Trump. Në Shqipëri, ambasada amerikane i bëri sot thirrje kryetarit të Partisë Demokratike dhe drejtueses së Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi të dënojnë dhunën në protestën e së shtunës dhe të sigurojnë se protestat e ardhshme do të jenë paqësore. Deklarata e ambasadës amerikane u bë sot pas dite para nisjes së protestës tjetër që opozita ka paralajmëruar për sonte në mbrëmje në Tiranë. Ambasada thekson se forca dhe dhuna nuk kanë vend në një proces demokratik dhe se ato dënojnë dhunën e pranishme gjatë protestave të 11 majit në Tiranë dhe përgjegjësit e saj. Dhuna çon në plagosje dhe dëmtime të pronës, përfshirë dhe dëmtim të vendbanimit të ambasadorit të OSBE-s. Këto veprime të dhunshme ishin të paligjshme dhe jo demokratike, thekson deklarata përmes së cilës i kërkohet drejtuesve të opozitës që të bashkëpunojnë me çdo hetim që synon të identifikojë çdo person që i kreu ato dhe vënien e tyre para përgjegjësisë. Ambasada nënvizon gjithashtu se edhe autoritetet ligjzbatuese kanë përgjegjësi për të vepruar me vetëpërmbajtje, përfshirë edhe rastet kur u përgjigjen provokimeve. Sipas ambasadës amerikane, protestat e dhunshme po dëmtojnë përpjekjet e Shqipërisë për reforma demokratike dhe perspektivën e vendit për të bërë përpara në rrugën drejt Bashkimit Evropian. Shtetet e Bashkuara nxisin të gjitha palët që të mbrapsen nga përplasjet dhe të përfshihen në një dialog konstruktiv që synon të jap fund ngërçit politik, përfundon deklarata. Po në Tiranë, opozita po i vazhdon protestat pra me kërkesat për zgjedhjet parakohshme dhe dorëheqjen e kryeministrit socialist Edi Rama.
Analizë dhe studiues të jetës politike vlerësojnë se dialogu mes forcave politike ende është larg, por është e vetmja mënyrë për të zgjidhur krizën politike. Ata mendojnë se kryetarët e dy partive të mëdha, Edi Rama dhe Lulzim Basha, e kanë të vështirë të takohen sepse rrezikojnë karrierën e vet politike. Korespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Sot është dita e fundit e afatit ligjor për regjistrimin e kandidatëve në zgjedhjet vendore, por opozita nuk është afruar në KQZ dhe po përgatit protestën e radhës. Studiuesi Roland Lami thotë se deri tani e gjithë pamja politike është shqetësuese dhe të krijohet ideja që përplasja fizike mes palëve është e pashmangshme më 30 qershor. Si perceptim është shqetësues, pasi në 29 vite detyrohen aktorët politik të marrin akte in extremis për të kërkuar një standard zgjedhor brenda parametrave që ka çdo vend antar i Bashkimit Evropian. Nisur nga kjo premisë të duket qesharake vendi dhe situata në cilën ti ndodhesh. Ka ana tjetër, analisti i politikës Lutfi Dervishi thotë se kërkesat e opozitës për qeveri tranzitore dhe zgjedhje para kohe janë maksimaliste, por nuk ka ndërkohë ura dialogu mes palëve. Dhe opozita ndodh me kërkesa maksimaliste, me kërkesa të ndryshimit të regjimit, por nuk duket që ka një, mbështetje popullore masive, dy, mbështetje ndërkombëtare për të realizuar një objektiv kaq të madh sa që është ndryshimi i regjimit. Kështu që testi i opozitës është mbështetja dhe sjellja e saj në raport me rendin publik. Dhe testi i qeverisë është aftësia për të qenë të hapur dhe për të gjetur ura komunikimi me pjesën e opozitës që ka dalë jashtë institucioneve. Drejtuesi i Institutit për Studime Politike Afrim Krasniqi tha se opozita po i përdor protestat si një mjet që zëri i saj të dëgjohet dhe në afat shkurtër kjo mund të japë rezultat, por nuk është një zgjidhje afatgjatë. Kriza tremujore nuk ka ende një ofertë politike, tha ai. Mazhoranca do duhet të kishte bërë tashmë një ofertë politike dhe palët do duhet të ishin konsumuar minimalisht institucionet vendore. Do thotë të bëjë një takim të Presidentit Republikës, të bëjë një negociat midis palëve për pikat ku ata bien dakord si janë hetimi dhe elementet tjerë, në mënyrë që pastaj të shkojë te kërkesat maksimale. Fakti që asnjëra palë nuk e ka bërë, as opozita nuk ka propozuar një alternativë tjetër përveç protestës. Dhe fakti që mazhoranca është e lumtur me mungesën e opozitës në zgjedhje tregon që dy palë po shkojnë në drejtimin e gabuar dhe kjo sjell kosto të mëdha për Shqipërinë. Dhe fatkeqësia e madhe është që liderit kryesor e dinë që kostoja është për Shqipërinë dhe nuk është për ata personalisht, dhe ata vazhdojnë në këmbgulje të ecin në këtë rrugë. Nevoja për dialog mes palëve është e madhe, pohojnë analistët, madje është e vetmja mënyrë për të dalë nga labirinti. Dhe si u pozicionuan dje dy krerët e lartë Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, duke sikur nuk ka shumë shans për negocim, por mendoj që kjo situatë e agravuar është e destinuar palët të ullë për negocim. Nuk ka asnjë variant që secila palë të ndjek agjendën e tij pa u shqetësuar për kundërshtarin, qoftë qeveria për opozitën, qoftë opozita pa qeverinë. Janë dënuar të ulen dhe të bisedojnë dhe të gjejnë gjuhën dhe formën se si do të zgjidhet kjo situatë. Analistët vërejnë se sa më shumë shtohet dhuna në protesta, aq më shumë ulet numri pjesëmarrësve në to, por kriza politike, sipas zotit Dervishi, është më së shumti një krize retorike sa ashpër, e cila e mban larg dialogun mes palëve. Jemi ende larg dialogut, kërkohet një mekanizëm kompleks, një mekanizëm dy hapa, do të shmang konfliktin dhe të shohë në një perspektivë të gjatë, që të mos bijem në kriza ciklike, domethënë pas 10 vjetësh ose pas 8 vjetësh mos ndodhemi sërish në këtë lloj situate. Pra si mund të kalojmë atë që quhet vendosjen e një precedenti të keq, ta shmangim dhe ta kthejmë në një standard të pranueshëm për të dy palët. Nga ana tjetër, zoti Krasniqi vëren se socialistët po e mbulojnë gjithë keqeverisjen e tyre me mungesën e opozitës në institucione. Në fjalimet e socialistëve, thot ai, kryesisht akuzohet opozita për gjithçka dhe nuk përmenden akuzat për korrupsion dhe abuzime me pushtetin, dhe aq më pak të diskutohen vështirësitë ekonomike që ka vendi. Që nuk kemi realisht në këtë muaj as qeverisje efektive të Shqipërisë, as reforma, as transparencë, as llogaridhënie për skandalet, sa kemi një lloj përpjekje të palë për shkuar në ekstremin e mundshëm. Për arsye se për zotin Rama një marrëveshje e politike mund të rrezikojë karrierën e tij personale, dhe për zotin Basha një marrëveshje e politike mund të rrezikojë postin e tij në Partinë Demokratike. Dhe për shkak se kjo lloj krize është lidhur personalisht me karrierat individuale, është ndryshe nga kriza e vitit 2017 dhe zgjidhja është shumë më e largë. Analistët besojnë se kriza po thellohet përditje më shumë, sa kohë që palët nuk kanë besim te njëra tjetra dhe nuk hedhin hapa për afrim drejt interesave të përbashkëta të vendit. Nëse vazhdohet kështu deri më 30 qershor, pohojnë ata, mund të ketë votime, por jo zgjedhje dhe aq më pak zgjidhje afatgjatë dhe të qëndrueshme të krizës politike. Për Zërin e Amerikës, Liriana Golli, Tiranë.
Në Kosovë, Instituti Evropian për Politika vlerësoi të hënën se idetë për përprekjen e kufive e kanë larguar nga binarët kushtetues procesin e bisedimeve për normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Këto komente u bën gjatë paraqitjes së një studimi rreth kuadrit kushtetues të procesit të bisedimeve. Gjatë diskutimeve rreth kësaj çështjeje u tha se idetë për kufi duhen përjashtuar për shkak se ato cënojnë drejt për drejt sovranitetin e Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon Edlira Blaca. Instituti Evropian për Politika në Kosovë publikoi të hënën një analizë të çështjeve ligjore të procesit të bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë në dritën e ideve që janë hedhur që nga vera e vitit të kaluar për prekjen e kufive. Taulant Kryeziu nga ky institut tha se debatet për shkëmbim të territoreve kanë larguar nga binarët kushtetues këtë proces. Dhe çdo skenar i cili del jashtë vendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, jashtë 17 shkurtit, realisht rënon shtetësinë tonë që kemi ndërtu këtë 11 vite, mirë po është edhe një, le ta themi kështu, një goditje për gjithë ato njohje, duke ditë që territori është elementi qendror për njohjen e një shteti. Ai tha se duhet të ndërmerren disa hapa në mënyrë që procesi i bisedimeve të ketë më shumë besim dhe legjitimitet politik e juridik. Pra, mandatimi i ekipit negociator, platformës do duhet të bëjë me 80 vota në Kuvendin e Republikës Kosovës që në start. Dhe po ashtu të vendosë një kufizim i mandatit negociues. Çfarë nënkupton kufizimi i mandatit kushtetues? Ideja është kjo, ne e dim që viti 2018 ka marrë gjithë viti me idenë e shkëmbimit territorial. Pra, një ide jashtëzakonisht e rrezikshme dhe ide e cila nuk i flen shtratit Kosovës dhe nuk mund dhe ka dalë jashtë binarëve të procesit të dialogut. Për këtë arsye do ishte e drejtë që të kishte një mandat kufizues dhe t'i bëhet e ditur palës tjetër, në këtë rast Serbisë, që çdo marrëveshje e cila prek territorin është e pavlefshme. Ish-kryetari i gjykatës kushtetuese Enver Hasani tha se korrigjimi i kufive nuk zgjidh asgjë dhe ndërlikon marrëdhëniet mes popujve. Në fat pak më gjatë nuk është vetëm një shumëzim i problemeve aktuale që kemi me Serbinë dhe ambientin që na rrethon, në veçanti me vendet evropiane që nuk njohin Kosovën. Coptimi, të ndryshe jo vetëm që nuk do zgjedh asgjë, por si tregon historia e coptimeve gjetju, komplikon më shumë marrëdhëniet mes popujve, duke dhënë marrëdhënieve të tilla dimensione probleme territoriale afatgjata. Mendojmë se në vend këso zgjidhje fuqishme do të promovohet dhe ofrohet një zgjidhje evropiane që nuk bazohet në gjymtim territorial. Jeta Krasniqi nga Instituti Demokratik i Kosovës thot se ideja për ndryshim të kufive është zbehur, por është ende e pranishme dhe se Kosova sa më parë duhet të ndrojë qasjen, duke krijuar një unitet që për bazë ka kushtetutën e saj. Duke konsideruar që procesi dialogut është një proces shumë rëndësishëm për Kosovën, pasi si një proces i cili duhej në fakt të shifte se si të zhbllokonte pengesat e Kosovës me 5 shtetet jo njose dhe si të zhbllokonte rrugtimin dhe perspektiven e qartë të Kosovës në integrimet evropiane. Ajo çfarë ne jemi duke bërë ka të bëjë me ato që jemi duke diskutuar çështje të cilat mund të cënojnë drejt për drejt edhe sovranitetin e shtetit të Kosovës dhe të na dërgojnë shumë hapa mrapa dhe të jemi ende në diskutimin e shtetësisë së Kosovës. Procesi i bisedimeve mes Kosovës dhe Serbisë tash për tash mbetet i bllokuar për shkak se Beogradi e kurthzon vazhdimin e tij me heqjen e tarifave që qeveria e Kosovës i vendosi në nëntor të vitit të kaluar ndaj mallrave serbe. Herën e fundit, të dyja palët janë takuar në Berlin bashkë me krerët e shteteve të Ballkanit perëndimor, një nismë kjo e kancelarës gjermane Angela Merkel dhe presidentit francez Emmanuel Macron. Ndonse u tha se takimi i Berlinit nuk është zëvendësim i procesit të bisedimeve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian, takimi hapi një forum të ri të diskutimeve në kërkim të rrugëve për rifillimin e bisedimeve të pezulluara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Një takim i ngjashëm por kësaj radhe vetëm me udhëheqësit e Kosovës dhe Serbisë pritet të mbahet në muajin korrekt në Paris. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë. Po në Kosovë, policia arrestoi sot deputetin e Partisë Social-Demokrate Dardan Mollisha, i cili më pas u la i lirë pas paraqitjes në prokurorin themelore të Prishtinës. Policia e Kosovës tha se ka zbatuar një urdhër arresti të lëshuar më 12 maj dhe ka dërguar deputetin në prokurorin themelore, por nuk ka dhënë më shumë hollësi. Prokuroria në Prishtinë tha se në maj të vitit 2015 kishte pranuar kallëzim penal i ushtruar nga policia e Kosovës për zotin Mollisha në ndyshimet për veprën penale sulm dhe personit zyrtar gjatë kryerjes së detyrës zyrtare. Hetimet ishin hapur në tetor të vitit 2017.
Me gjithë disa ftesave të dërguara nga Prokuroria Themelore e Prishtinës për ta siguruar deklaratën e tij, nuk është paraqitur dhe asnjëherë nuk e ka arsyetuar mos paraqitje në intervistim, thuhet në njoftimin e prokurorisë, sipas së cilës gjykata themelore në Prishtinë më 12 maj ka lëshuar urdhër arrestin, i cili është zbatuar të hënën dhe i dyshuari i lartpërmendur është intervistuar dhe më pas është liruar në procedurë të rregullt. Partia Socialdemokrate tha se deputeti Molliqaj u arrestua në lidhje me pjesëmarrjen e tij në një protestë të vitit 2015 me kërkesën për lirimin e zyrtarit të lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, pjesës së cilës ishte në atë kohë edhe zoti Molliqaj. Kjo parti e dënoi arrestimin e deputetit, duke e cilësuar atë si veprim në kundërshtim me liritë dhe të drejtat e njerëzit dhe shkelje të plotë të procedurave ligjore. Këtë javë në Washington priten më shumë debate mes ligjvënësve demokrat dhe administratës së presidentit Trump në lidhje me hetimin mbi ndërhyrjen e Rusisë në zgjedhjet presidenciale të vitit 2016. Demokratët po kërkojnë informacion të mëtejshëm në lidhje me hetimin e prokurorit të posaçëm Robert Mueller, ndërsa administrata e presidentit Trump është e gatshme ta mbyllë këtë kapitull dhe të merret me çështje të tjera. Për presidentin Donald Trump, hetimi mbi ndërhyrjen e Rusisë i takon së kaluarës. Nuk ka bashkëpunim të fshehtë me Rusinë, nuk ka pengim të drejtësisë, nuk ka asgjë. 2 vjet në një gjuhëti shtrigash. Demokratët nuk janë dakord me këtë vlerësim. Ne duam t'i shohim faktet, ne duam ta bëjmë këtë në një mënyrë që është më pak përqarëse për vendin tonë dhe më produktive. Demokratët e dhomës së përfaqësuesve kanë bërë një kërkesë për të parë raportin e plotë të prokurorit Mueller dhe dëshirojnë që ai të dëshmojë në Kongres për hetimin dhe gjetjet e tij. Prokurori i përgjithshëm William Barr ka refuzuar dorëzimin e raportit të plotë të prokurorit Mueller, duke bërë që një komision i dhomës së përfaqësuesve të nisë procedurat ndaj prokurorit Barr për mosbindje ndaj Kongresit. Administrata e presidentit Trump ka vendosur t'i thotë jo çdo lloj mbikëqyrjeje. Ajo është kundër dëshmitarëve, dorëzimit të dokumenteve, kundër gjithçkaje. Pra ata po bllokojnë çdo gjë dhe duan ta zvarrisin këtë proces sa më shumë që të jetë e mundur dhe ne do ta luftojmë këtë qasje. Republikanët akuzojnë demokratët se po refuzojnë t'i pranojnë përfundimet e raportit të prokurorit Mueller, i cili ishte kryesisht i favorshëm për presidentin Trump. Kemi shpenzuar $35 milion për hetimin e presidentit. Përfundimi i tyre ishte se nuk kishte ndodhur asnjë krim. Gjithë ky shqetësim rreth pengimit të drejtësisë është absurd. Pra, është absurde ideja se ai po përpiqej të fshihte një hetim për diçka që ai nuk e kishte bërë. Populli amerikan e kupton këtë. Demokratët e dhomës së përfaqësuesve kanë hedhur poshtë thirrjet për fillimin e procesit për shkarkimin e presidentit, por kanë paralajmëruar se shtëpia e Bardh mund t'i detyrojë ata ta bëjnë këtë nëse pengohet puna mbikëqyrëse e Kongresit. Çdo ditë ata reklamojnë pengimin e drejtësisë, duke injoruar thirrjet për paraqitje të detyruar dhe thjesht duke deklaruar se njerëzit nuk duhet të flasin në Kongres në mënyrë që populli amerikan të gjejë të vërtetën. Presidenti Trump thotë se përpjekjet e demokratëve do të shkaktojnë efekt të kundërt. Tani demokratët po thonë, ne duam më shumë. Në fakt, kjo tani po sjell rezultate në anën tjetër, sepse tani kemi rezultate më të mira të sondazheve që kemi patur ndonjëherë, është një çmenduri. Ndërsa demokratët e dhomës së përfaqësuesve vazhdojnë të negociojnë për të ftuar prokurorin Mueller të dëshmojë në Kongres, Komisioni i Senatit për zbulimin, i udhëhequr nga republikanët, befasoi shumë vetë në Washington kur i dërgoi thirrje për paraqitjet e detyrueshme djalit të presidentit, Donald Trump Jr., për të dëshmuar në kuadër të hetimit të këtij komisioni mbi ndërhyrjen ruse në zgjedhjet e vitit 2016. Në Bosnjë-Hercegovinë, në vend që të riciklohen, mbeturinat po përfundojnë në pellgun e lumit Drina. Dëmet që po i shkaktohen ujit dhe tokës janë të mëdha. Banorët ndihen të pashpresë nëse lumi ndonjëherë do të marrë pamjen që kishte dikur. Ambientalistët akuzojnë qeverinë, ndërsa zyrtarët premtojnë se do të ballafaqohen me problemin, ndërkohë që situata e ndotjes së lumit keqësohet çdo ditë. Të ndjekim një reportazh me këtë temë.
parë nga lart duket si një ishull. Por pamja është dëshpruese kur e shikon nga afër. Shishe plastike, makina të vjetra të ndryshkura kanë përfunduar në pellgun e lumit Drina në Bosnjë-Hercegovinë, duke kthyer atë në depo mbeturinash. Ambientalistët thonë se ndotja tashmë ka mbërritur kulmin. Kemi shumë mbetje plastike. Besojmë se çdo ditë hidhen mes 100 dhe 200 ton mbetje plastike dhe kjo është sasi e madhe. Kur lumi del nga shtrati, shihen pasojat. Tonelata të tëra mbeturinash lundrojnë mbi lum. Në fakt ekziston një arsye pse gjithë këto mbeturina përfundojnë në lum. Qytetarët nuk kanë ku të hedhin ato dhe për më tepër nuk ka kompani riciklimi në rajon. Prandaj, lumi Drina ka marrë këtë pamje të shëmtuar. Por vizitat e fundit të zyrtarëve japin shpresë për një zgjidhje të këtij problemi. Kjo është hera e parë që kemi vullnetin të përballemi me mbeturinat. Jam këtu me ministrat nga Serbia dhe Malizi dhe mund të them se të gjithë duam ta zgjidhim problemin për hir të njerëzve që jetojnë përreth lumit Drina. Ambientalistët shprehin domosdoshmërinë që banorëve të zonës të ofrohen shërbime të rregullta nga qeveria për grumbullimin e mbeturinave. Thuhet shpesh se njerëzit këtu nuk janë të ndërgjetshëm për pasojat ndaj mjedisit dhe se banorët janë fajtor për gjendjen e krijuar. E vërteta është krejt ndryshe. Qeveria është fajtore. Ata nuk arritën të kryejnë një prej detyrave kryesore, që është mbledhja e mbeturinave. Mbeturinat në lum krijojnë vështirësi të shumta për ata që jetojnë nga peshkimi. Hamdia Kandish thotë se një pjesë e mirë e peshqeve janë zhdukur. Kishte disa lloj peshqish në këtë lum, por ata po ngordhin, gati s'ka mbetur asnjë. Problemi i mbeturinave vazhdon të rritet, ndonse zyrtarët lokal thonë se çdo vit nxirren rreth 800.000 ton mbetje. Lumi Drina rrjedh nëpër Bosnjë-Hercegovinë, Maltëzi dhe Serbi. Dikur ky lum ishte i njohur për ujin e pastër dhe pamjen mahnitse, duke tërhequr turistë të huaj. Probleme të ngjashme ekzistojnë pothuajse në tërë Ballkanin Perëndimor, pasi këto vende kanë bërë pak për të ndërtuar një sistem efektiv të grumbullimit të mbeturinave dhe mbrojtjes së mjedisit. Shtetet e Ballkanit kërkojnë hyrje në Bashkimin Evropian, por gjendja në terren bie ndesh me ligjet dhe rregullat e familjes evropiane. Me këtë reportazh mbi ndotjen e lumit Drina e përfundojmë ditarin për sot. Ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com si dhe në Facebook. Natën e mirë dhe mirupafshim.